shkuar. Pse burrat shqiptar janë të fiksuar dhe bën të dhëndshëm nëse tradhtohen, apo mendojnë se tradhtohen dhe problemet e tilla në çift? Do të flasim me disa të ftuar. Atëherë, fillimisht të ftuar në studio e kemi zotri Kreshnik, Keka Berisha, gazetar dhe kolegi joni. Përshëndetje, Keka. Përshëndetje. Keka, faleminderit. Gjithashtu në lidhje direkte e kemi zonjën Nexhi Beqiri, avokate. Përshëndetje, zonja Nexhi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në lidhje direkte e kemi edhe zonjën Tuta Cosaj Sadiku, psikologe. Përshëndetje, zonja Cosaj. Gjithashtu edhe zotri Shaban Nexhin, avokat. Po, në fakt, të Shabani do na lidhet pas pak, por fillimisht e nisim mbase me këtë pjesë fiks me Kekën, sepse po flitet për burra shqiptar dhe e duam patjetër edhe kundërshtrimin tënd, sepse një ngjarje tragjike si kjo që ndodhi në Greqi, në fakt na tërheq vëmendjen lidhur me mbase edhe pjesën sensitive që pra kushtimisht po e them ka meshkujt shqiptar përballë një fenomeni si tradhtia. Në shumicën e rasteve edhe mendojnë se tradhtohen gjithkohës dhe e shton faktin e xhelozisë. Një farë njërë është një farë presioni shëshnur që i bëhet, po prapë se prapë kisha dosht fillimisht me përmend që ndoshta mas mitë mjë afirru. Para policis, para presion policis me deklaru e vrava dhe nuk pëndohem. Jo, du më thonë që është kjo mas pari mas mirë dhe me folë psikologja, se kjo mas pari nuk është mirë, zduket që është një njeri që përdorë dhunë për tradhti, për të rathi, du më thonë, mas pari nuk është mirë, ka probleme psikike, të një janë probleme që i kam pas ata në lidhje, edhe thjesht nuk e shohë si njeri që është, du më thonë, që duhet me metë në rrugës, e duhet me metë pjesë e shëshnis, një njeri që është i aftë me ushtru dhunë mas pari, e lemo vrasje, du më thonë, dhunë s'kajshme mas të rathi. Se të rathia, sotë që është e rondë, edhe është emocionalisht e rondë për personin, është shumë e zakonshme. Është zakonshme. Normalisht që është zakonshme. Zakonshme, ku dhe që e shikon, në qëfar dhe shështënije, që i bojnë edhe ma shumë sudime se të nasë, është e zakonshme e shështënija. Neve na duket që ndështë asë është zakonshme, se jemi shështëni pak ma e mbyllun, edhe si përmendim sanet, kështë që ma shumë sanet mlohën, është punë e morës. Por është pa zakonshme me vrodi, ko e kemi në lidhe direkte, zonja Sosa, e që me ndonë një për këtë veprem, apo më mirë më thëjmë, kundër veprem të rëzikshëm ose fatal në këtë rast në gazetriu i cili e eliminoj grua në ti? Përshëndetje, Joni, Jona, në fakt, rastet e fundit në shumë qësusë në bandit tonë, për faktin që gjithmonë alternativa ose zgjedhja problemeve për gjithmonë vetëlendimi, apo vrasja dikujt, marja jetës e cila me vërtet duhet me qenë shumë shqetësuse për gjithë shëqërinë përgjësie dhe për institucionet përgjëse. Nëse ndalim e dhe referojmë raset ku në fakt një abuzus apo një personi cili ka përdur dhun apo e ka vroa dikuar, në fakt të ndalim edhe me statistika që ka i personi në fakt raset në pjallë, personi në fjallë ka tim i adresuma, po i raportun ma heret në polici. Kështu që besoj që kjo është një neglishtencë institucionale, për faktin që në momenti kur ti e mërë indikatorin e parë dhe raportimin e parë të rase që ka pëndodhë, në fakt ai person për të jeti dirë dhe për jepet edhe një shansë dhe një mundësi që të përdorë forën e ti apo mekanizmat e ti në këtë rast rasin apo lendimin e dikujtë. Po, në fakt, më lejo të... Në shkuj mas, përse edhe faktor të ndikus janë nga më të ndrygë përsh faktori social, ekonomik, tërgovimet e tira që mundet me qenë sa e përket shëndetit, mendor, e gjonat e tira, po që në besoj që në fakt të një mekanizm të tonat që vinë dhe adresohen, kjo bëjnë një bjërsim para prakve të to se shkush të bjeni esenciali. Teuta, më lejo të kaloj për pak qaset e Nexhi Beqiri, pra avokatja e dashur dhe nderuar, për të pyetur në base për këtë që tha Keka në fakt. Tradhtia është normale në shumë vendet botës, por ne mendojmë se nuk tradhtohemi. Të zakonshme, falë, por ne mendojmë se nuk tradhtohemi. Në base për shkak qëqërisë në gushë që kemi, jemi më pak, njemi më shumë njëri tjetëri dhe jam lojmë njëri tjetëri, tha Keka. Ja kështu si shtatjuash. Por faktikisht në këtë rast nuk ishte një çështje thjesht tradhtie.
Ato kishin patur konflikte, kanë qenë në një proces divorci, dhe më thonë kishin bërë disa seanca gjyqësore, dhe më thonë nuk ishte të bënte me faktin që pikërisht kjo grua po e tradhton të burin dhe a ishte i preku nga kjo. Por ata ishte bërë fakt që nuk do t'jetonin më bashkë. Me gjithse bashkëshoftja e këti që bëri krimin, se tamam kriminel mund quhet, ajo kishte larguar nga shtëpia, kishte bërë denoncime, kishte kërkuar urdhëmbrojtje, që do thotë nuk ishte më shpresa për të bashkuar dhe për të qenë një familje bashkë. Në këto kushte, ai ndoshta ka patë arsyen e vetë që e ka tartuar bashkëshortja, pa ju ishte bërë një fakt me kohë me vakë, që do thotë që ndoshta ai e mbante të këtë inatë, ose si të thua që mund të ndodhë një vrasë e kuje në kushtet e tronditje së fort psikike. Në më thënë e gjete, do më thënë që një gjeja është zakonshme, ke qënë shumë i dashuruar, nuk e ke menduar kur që bashkëshortja do të traton të në këto mënyrë, do shtë e gjete me dike që se kishe imaginuar e tjerë, dhe kështu ne imi me të vërtej në kushtet e tronditje së fort psikike dhe mund të justifikojmë që tradhtia bashkëshortore e qoj këtë deri në këtë krim. Kjo ka qenë një vrasje pasë, një vrasje gjatë ftohtë. Pse? Sepse kishte kaluar gjitha e kohë, prej vitesh. Ai natën e kishte që pse pikërisht kjo që deri dje ishte me mua, këtë që kam komanduar unë, kjo që ka ndejtur me mua, kjo që se thua se ndoshta ai dhe ishte përkushtuar asaj, domethënë kishte shpenzuar. Dhe fjala që ishte më evidente aty ishte ti do hash lekët e mia. Domethënë ai nuk tha që ti më tradhtove mua, ti nuk besove në dashurinë time, ti nuk besove... Pra, Renzi, duket jetë më shumë çështje krenarie, a? Unë të mbaj e ti bën këto çështje. Po, jo, thjesht, do më thëmë, me pretekstin e parave, që gjoja po hante gruaja parat me dikë tjetër, parat e këti me dikë tjetër, do më thëmë, a i donte dhe në këtë moment me shprejnë e ti dhe para policisë, a i do të tregonte që shiko, unë jam burë akoma, unë jam burë jasaj, unë kam patë drejt të vendos deri tani, edhe tani që po ndahemi, për sëri, unë e kam fatin e asaj. Dhe nuk është hera e parë, në Shqipëri ka patur një rast fatal, gruaja jeton të në Fier, bashkëshorti ishte emigrant, dyshonte që kishte tradhtuar gruaja, në katin e 6 të apartamentit të tyre, nga kati 6, fiksohet këtë gjë, nga kati 6, e më falë që po e them, po e ka zhveshur gruan dhe ka hedhur nga dritarja e banjës. Do më thënë, jo vetëm për t'i marrë jetën asaj gruan. Dhe kjo ka qenë në vetëm në kuadrë të dyshimeve, Nigi, kjo rasti që po e ndanë. Ajo është një gjë që si shë vërtetuar, po vetëm jo thjesht për t'i marrë jetën, por dhe për t'a deni gruan. Këto janë njerës, këto janë meshkuj që janë të fiksuar. Janë njerës që kanë situash një botë shumë të ngusht. Jeta e tyre është ajo gruaja, a i do vendosi, a i do komandoj, a i do përcaktoj fondet, qëfar do hargjoj a i, qëfar grue, qëfar fëmir, ku do shkojnë në përpushime, kur do dalin nga shpia, ku do shëtisin e tjerë. Ka njerës të tila koma, ka njerës të tila që mendojnë që atë familje që a i kryon e posedon plotësisht a i. Me gjithse ka jetuar në Greqi dhe di shumit që Greqia nuk ka njohur asë sistem socialist, komunisti që kemi njohur në të Shqipëris, dhe për sëri a i nuk ka rritur dot për 20 vjetës, a i ishte 50 vjetës tani, apo 30 vjetë sa ka jetuar atje, nuk ka marrë dot nga kultura helene, nga kultura greke, po edhe një kulturë që është edhe e lashtë, që ka jo vetëm thjesht, dhe më thamë, por me që kemi... Por ka një qytetrim, kështu që jo thjesht që nuk pranoj, dhe më thamë që ajo të mund të ndahej nga këtë burë, por një kosisht do të dhe ti merte dhe jetëm për të thënë që unë jam zotërusi jetës tënde që dhe vdekjen e planifikoj unë e bëj unë. Këto janë çmendurira, këto i bën njerëz që nuk ma merr mendja se vetëm sot, po i ka treguar atë formimin e vet, atë mangësinë e vet intelektuale, atë botën e ngushtë të tij, atë psikologjinë e tij, domethënë që s'ka të bëj fare me njeriu në kohë, e ka treguar dhe herë të tjera, po janë gratë që i fshehin, nuk guxojnë ti tregojnë këtë gjë. Dhe e nderuar, ndalemi saktësisht këtu, sepse fatkeqësisht i njëjti mentalitet na përcjell edhe në Kosovë edhe kudo në Shqiptari. Dhe duhet ta marr një opinion nga Keka, ka shoqëri të gjerë, është djali i cili më shumë se kush është dëshmuar në çdo sferë, madje edhe kur bëhet fjalë për debate shoqënore, ka qenë Keka që gjithmonë edhe ka qenë nxitësi shumë debateve edhe temave tabu mbase. Kur jemi te kjo, e tha në fakt edhe Nexhi, burrat shqiptar sikurse përpos mbase sigurisht se ndan punën të martesë, por kur vije fjala te çështja përfundimtare shohin gjithmonë gruan si diçka të saj. A është çështje kulture kjo Keka apo krenarie apo dashuria mbi gjitha? Cila është? Jo, është temë John, prej njeriu në përgjithësi ja ka nisë më bëma posesiv ndaj partnerit,
prej kohës të bujqësisë, do të thonë kur ka fillu, më zhvillu agrokultura para vjetra mira vjetve, ja ka nisë më bo ma posesiv se posesiv ndaj pronës, ndaj shtëpisë, se ma herët kanë qenë njerës shumë atë hapën, do të thonë në vaktin, kur kanë qenë gjyëtar edhe mbledhës bimsh, se kanë qenë të barabartë kuptimin e pronës, por kanë qenë ma poligam, nuk e kanë pa si pronësi as partnerin, as grun, do të thonë kanë qenë shoshni më e hapur. Mas agrikulturës, bujqësisë, përgjithësi njerëzimi u bë më posesiv. Tash perëndimi ka filluar me ik pak ka posesiviteti, por na ende jemi në një fazë shoshnie më shumë e lindjes që te na ka shumë rëndësi fytyra, do të thonë marrja. Krenaria. Krenaria, marrja, fytyra. Ama vetëm rastin e burrit, a? Vetëm rastin e burrit. Në rastin e burrit edhe më shumë. Do të thonë në rastin e burrit ajo është ajo krenaria që burri duhet të mukon i zoti, duhet të mukon i fortë. Kur të njëjtit prind na edukojnë të dy, do të thotë gratë. Jo se shoshnitë në shoshni ton burri konsiderohet ai që duhet të më qenë udhëheci i zoti, krye familjari, bosi, zguzon kur kush mishkel në pronë, duhet me mbrojt pronën e vetë. Ja marë fëtyrën. Kur je i vogël si fëmin në përmahala, gjithmonë fëmit rejnë me zveti, bonë kush e maj fort, i shojnë femnat dhe qikat si pre, dhe më thonë, a në zona, a se në zona, a bona, kështu, diçka dhe buri me të rathu bileshijet edhe ma, si edhe ma king, dhe më thonë, edhe ma i zoti. Shpesh jetë edhe vlera, a? Po shijet vlerë, dhe më thonë, a, kë, ka shku me që ka shpemna, me zdiçka dhe risot e femna, shijet si, dhe më thonë, ha? Ham të vlerë. Si prostituim. E tash, dhe më thonë, qëto, këtë qëto punë komplekse, dhe më thonë, edhe i bojnë presion edhe burit, e dikush që është në cep, në i që regullimi pëse që këtë një normalisht që edhe ka veprimet dhënshme, nëse ka që të tash qysh më shojnë shëshnia, më shojnë si fjallën që e kemë përdorë së shqipe, po smotan, ose si qyqar, ose si dështak, s'më muja asgrun të eme me majtë, ose diqka, se ju ka bojt që a i presion për shëshnis, pe që jenë atë vegjel, si do mos në kohë në të dhejtat, kur jëmë rritën e diqka, na jemi këshyrë të në kohën, a je i fort, a mund është me majtë, a të ka të rathu, a po të len ajo, a pe len ti, e kështu me radhë. Më duke se pati një komente këpë posesiviteti që e përmendëm, por base dhe të kjo që trathia të këmeshkujt shqiptar shqiet si vlerë, po trathove je më i zoti, a? Po. E para njerë që kur lindi shoqëria njerëzore ka qenë matriarkati. Gruaja duke qenë se, do më thonë, lindë të fëmi, merësh me organizimin e punëve brënda familjes, ishte ajo që situash drejtonte familjen dhe në shoqëri, ajo ishte me zonja. Ashtë e vërtet ajo që kur burri pasaj doli jashtë shtëpis dhe merresh me gja, me tregti, filloj të punoj dhe tokën, filloj të krijoj më shumë të ardhur, sepse jashtë kishte dhe më shumë mundësira për siguruar të ardhur, gradualisht pasaj erdhi forca e burrit mbi gruan dhe ai quhej si personi i cili do drejtonte familjen. Tani e ne kalojmë këto vitet në të cilat jetojmë. Duhet kemi parasysh që kjo psikologji është trashëguar me vite dhe me vite dhe me shekuj sepse kanë kaluar domethënë skllavopronari, feudalizëm, kapitalizëm dhe kemi ardhur në një shoqëri të lirë ku ka parime të tjera filozofike të ndërtimit të shoqërisë njerëzore. Kështu që në kushtet e sotme natyrisht që dhe ne shqiptarët i trashëgojmë mentalitetet e së kaluarës. Po duhet kemi parasysh që Kosova u çlirua dhe Shqipëria ka 34 vjet që ka kaluar në sistemin e demokracisë. Atëherë zgjidhja cila është? Këtyre nuk këta nuk mund t'i heqin vetë këto mentalitetet e vjetra. Kjo kërëlloj krenarie është një krenari malplate, thot francezi. Pra është një krenari e vendosur keqë, një krenari që i shkon për shtat egos të mashkujt, maskilitetit të ti, forcës të ti, pushtetit të ti, mbi gjithë shka, mbi ekonominë familje dhe deri dhe migruan. Atere si zgjidhet problemi, nuk varet shumë nga burra tani. Është pikërisht grua e ajo, e cila nuk do tjetë thjesht një grua që do të bëj punë të shtëpisë, o thjesht një grua që duhet të rrisit mirë, por në të njëjtën kohë tjetë një grua e emancipuar, e qytetruar, e shkolluar, e aftë profesionalisht me karjerë, që të sillet të ardhur ashtu si burri, në mënyrë që ajo mos t'i falet, mos t'i përgjërohet nga mëngjesi në darkë burrit për gjithçka për jetën e saj. Vetëm duke fuqizuar gruan, ne do arrim të trondisim thell opinionet e së kaluarës, mentalitetet e së kaluarës dhe pushtetin ekonomik, ashtu dhe pushtetin autoritar të burrit mbi gruan. Pra forca nuk qëndron tek tani forca e progresit, qëndron pikërisht tek gruaja. Qose në Shqipëri ka kaq shumë raste pikërisht sepse janë këta burra që akoma janë me mentalitetet e së kaluarës që i mbajnë gratë e shtypura, të mbyllura. Po në të njëjtën kohë shoqëria ka krijuar shumë organizma
Dhe këtu ka reagime shumë të forta nga gratë. Denoncimet më të mëdha për urdhra mbrojtje, për dhunë, janë pa funksion gjithmonë. Njëkohësisht dhe kur llogarisim divorcet që ndodhin në Shqipëri, do të thënë gati 80% e kërkesave për divorc janë pikërisht nga gratë. Dhe nuk është si dikur thjesht arsyeja e dhunës, po janë dhe arsyet të tjera që kanë të bëjnë edhe me tradhtinë që thatë juve, por dhe me pabarazinë, mungesën e progresit, kra njëri tjetrit e tjerë. Pra ka situata të reja, edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, të cilat duhet pozicionojt edhe më ndryshe, edhe rolin e gruas në shoqëri dhe sidomos në falë, rolin e gruas në familje. Vetëm këshune duhet të situasht të kryojmë një barierë të fuqishme, ati mentalitetit të vjetër, të burrave, që ata duhet vendosin deri dhe për vdekjen e gruas. Po, sakt, Neqi, me që përmende divorcin dhe vazhdojnë tjetë, base, do se në enritur numrat e divorcit, të pak të në Kosovë, e di që vetëm në muajnë mars preke numrin e qinqës, por që vazhdojnë tjetë një stigmë edhe tek divorci si proces. Dhe më lejot ka një pak të uta, sepse sigurisht patyshim punon edhe me prind të divorcuar, me fmijët e tyre, dhe shpesh e dim edhe në proces e divorci jam pikrisht prindri që i përdorin fmijët për inatet e tyre me zvete. Po. Në fakt, Jona, po duke që pak me fillu me diçka që në një partneritat apo në një qërë, sigurisht që nuk me njanon zënkat apo konfliktet, po besoj bazamenti kryesor duhet tjetë pa tjetër një respekt reciprak, si shpyr kryesore që e mbojnë gjatë një mardënje, pashtu një besim reciprak dhe duhet të ketë intimitet emocional, ne përpos intimitetit fizike dhe intelektual. Besoj që në shëqërin tonë, rënjët patriarkalizmi andi i kohë prezent në disa familje, me përjashtin të disa familjeve të tjera. Dhe sigurisht që mekanismat jënë ata të cilët i shfrytëzojnë këtë rast shqipti, duke vendose dhe fëmijet si segment të më thonë primoa nëse mëjme qujtë, duke me ndu që ndështa kështu mund të ndikojnë në ulljen e dëshirës për divorc. Po besoj që unë shpeshherë dhe në punën time të përditshme, them që divorci në shumicin e rasteve është zgjedhje, edhe është një alternativë shumë e mirë dhe nuk është fundi i botës, për faktin që gjithçka nëse kthehemi në retrospektiv të lidhjes, besoj që ka pas një... Po, në momentin që bëhet divorci dhe shumicën e kohës në base për, sigurisht, arsyet janë të ndryshme, por ta zëmë, nëse në një familje ka pasur konfliktit gjithë kohës dhe prindrit vendosin dhe shojnë faktin e, në fakt e shojnë që lidhja atyre fatën e fundit që e ka është divorci, shpesh kek, më lejo të këthejmë pa kekës të uta, shpesh kek janë pikrish prindrit, që janë një proces divorci dhe më pas përdorin fëmijët për të shfryeri në atit e tyra dhe më pas. Kur patëm diskutu me bashkëshorten, me ish grunë për divorci, patëm diskutu një 6 mujë, dhe patëm jetu bashkë një 6 mujë për të diskutu divorci. Edhe qysh me bo divorci, edhe i lezova disa artikuj nga psikolog ndryshëm, normalisht edhe do libra tjerë që folshim për punën e seksualitetit, e këtën e qështjeve martesore, edhe që më patëllon shumë për shtype, ka qenë një artikull që tha fëmive, në prindrit, mendojnë nga pimesh që divorci ju bën për shtype fëmive. Si do mos fëmive në 10 vjetë, thëshin që divorci gati si bën fare për shtype fëmive, dhe më thonë. Fëmive pak më të mdaj mundet më ju bën për shtype, ajo humbja dashnis me sprindve, për çka nuk mundën me të i kalu asë njëherë fëmijit, është kur një prind nuk e respekton prindin tjetër. Një prind fletë për kesh për prindin tjetër. Dhe më thonë, me rëndësi për fëmijit, është me qenë prindërit e lumëtun. A janë bashkë të lumëtun, a janë ndomas të lumëtun, fëmijit mësojnë për prindve se që shë gjenë ata lumëturin e vetë. Dhe në që kjo sta një majë rëndësishëm. Dhe që kjo sta në pashliru shumë, se di, më më këthy prapë më kohë, më më thonë qështë e kështë e bojë që të divorcë, unë e halon nuk e di qështë kështë e ditë me bo ma mirë, po nëse informohës, nëse lezon artikën, nëse shetë amanë, se jonë këto, unë mbesoj besimet gabush me të qështënis tonë, që divorcës gjithë se si është i keshë. Jo, bashkjetesa në burgë, është të keqe, bashketesa toksike është të keqe. Nëse një fëmi qotë për i gjumit edhe ishe prind t'ju përlo, t'ju mësu respektu, t'ju fol njoni prind kesh për tjetërin, kesh për familjen e tjetërit, që aty është problemi që i kryot psikik fëmijës. Sakt, po, në basi këta prind që nga të përgatitu për divorc, dhe vazhdojnë, edhe kure bëjnë divorcin, vazhdojnë t'aluen këtë lojen
ping-pong mes vete, duke përdorur fëmijë, duke folur për keq, ndoshta edhe janë të ndarë. Edhe jashtë divorcit, domethënë nuk është më rëndësi lumturia e fëmijës pe divorcit a jetojnë bashkë apo jo, se ka edhe nëna vetushqyse ose ose baballarë që i rrisin vetë fëmijët dhe rritën perfekt. Ka edhe kujdestari që ata përdoret në psikologi shumë përdoret në krejt artikujt e libra që i kom lexuar për këtë çështje, flitet për kujdestarin, nuk më rëndësi është prind biologjik apo jo, a duhet, është më rëndësi kujdestari edhe çfarë dashnie ia prindit kujdestari dhe si e mëson për me gjetaj lumturinë vet, tu e pa shembullin e prindit që shpëgjen lumturinë vet. Edhe nëse prind, nëse prind janë bashk, nëse prind ndohen edhe prapë janë të lumtur, mua më ka ndodhur me shkum bregdet bashk katërtit, do të thonë edhe me ish grun, edhe me fëmijët, edhe tash kemi qenë në vend bashk. Tri udhëtime bashk, do të thonë prej që jemi ndarë para pak viteve dhe kit planifikimet gati bashk, se prapë jemi familje. Po kryesori është me qenë lumtur edhe asnjëherë mos më ndëgju fëmijët aty ku e mos respektuan nanën, se në mënyrë tjetër ja shoh fëmijës gjysmën e qenjes ti, do të thonë kit gjenet e tij që ai ka prej familjes nanës, jetë duke ja nënçmu, do të thonë jetë i kriju fëmijës pa siguri, edhe fëmijës një ndjenë të më dhënë mos vlerës, nëse ti jetë janë në qmu nanën, jetë janë në qmu dajen, tezën, nëse kënë do, dhe më thonë, këtë një anë të rashëgimis genetike të ati fëmije, edhe genetike, edhe të edukimit, edhe sociale, edhe kulturore, jetë janë në qmu, dhe më thonë, qëka e të thonë të fëmijës, dhe më thonë, ti nuk vlenë. Saktë. Gjysë ma jote nuk dhe. Tjera. Po, onë dhe disha rikyrë edhe njëherë të zonja Caj Sadiku, me kuptu pak punën e kësaj të drejte. Kush përna jep neve meshkojve të drejten? Ku përnë djelët tek ne meshkojt e drejta e posesivitetit? Dhe tëtë edhe gjithashto edhe më e keqja e ushtrimit dhunës në taj gjinis tjetër. Po. Me erë të përmenë edhe roli nanës në këtë rast nga zonja Berisha gjithashto. Po, unë besoj që nëse ndoarimi të fillimi i një raporti apo një lidhjeje, besoj që nga njëherë gjithmonë i atribuoj raset e lidhjeve të shpejta, të cilat nuk janë të mirë menduara në zalafillin e krijimit të lidhjes së tërsi, për faktin që nga njëherë nuk kemi të përgatitur ne të futemi në atë lidhje, dhe në momentin kur ne futemi në atë lidhje, në gjendjen tonë emocionale dhe në krijimin e asaj lidhje të re, nëse mojmë quajt, besoj që ndeshme me shumë paqartësi, me shumë pikpyetje, me mungesë të vetbesimit asaj që a mund të ja dalim vonë apo jo. Dhe në këtë rast, kur ne jemi të gatshëm të ballafaqohemi me sfidat të cilat na vijnë nga partneri intim këtë rast, tek i cili ndoshta presim më së shumti të mbështetje dhe përkraje, e gjejmë vetëm të papregaditur në fakt. Dhe kjo pastaj na bjen që ne të jemi neglizhenta i vetës tonë, të mos marrim kompetencat tona si qenje me të drejta tona themelore, dhe në momentin kur ne e shtim durojmë dhe e kemi gjithmonë atë besimin dhe shpresën që një ditë do të bëhet mirë, besoj që jemi të i dhonë një shans ende më të madhë personit intim në marrëdhënie, që ai të përdorë gjithë mekanizmat po, kundrejt neve, këtë pasë edhe dhunës ose diçka tjetër. Faleminderit shumë Teuta. Faleminderit me të vërtetë, e vlerësojmë lart edhe kontributin tënd. Me lejo të kthehem edhe një herë tek Negji, jemi fare në fund. E përmendi edhe Keka në fakt një proces divorci që për fat të keq në shoqërinë tonë gjejmë ndonse zyrtarisht janë të divorcuar, fëmijët vazhdojnë të përdoren për të qëruar esapet prindërit mes vete mbase sepse nuk janë përgatitur për divorcin, por e bëjnë atë pa u përgatitur paraprakisht. Ne kemi parë edhe në media raste nga më të shumta që njerëz dhe të kulturuar, edhe me para, edhe me karrierë, të cilët procesin e divorcit nuk e realizojnë dot në mënyrë të paqet. Edhe aq më tepër dhe pas divorcit përdoren fëmijët në mënyrë që mbahen si peng për të ushtruar presion ndaj partnerit tjetër. Këto janë parë në televizor dhe këto ndodhi. Rrallëherë, do më thënë janë shumë të pak të rastet, kur divorcet zgjidhen në mënyrë të paqë dhe ruhen marrëdhëniet me ish, do më thënë bashortin apo bashorten, si thua marrëdhëniet të mirë kuptimit për gjithçka. Është shumë e vërtetë që përdoren fëmijët. Por unë do të thosha një gjë. Qoftë se ka filluar divorcet, në Shqipëri kemi gati 24% të martesave në vit janë në proces divorci. Që do thotë tani janë rritur divorcet, pse janë rritur? Nuk janë rritur thjesht, do më thënë që nuk është si familjet e më pashme ma e shumë të mbledhura, për hatër të një autoriteti, të rregullave që kishte familja patriarkale.
Po tani jam rritur sepse, domethënë, e mendoj që gratë janë më tepër ato iniciatore që nuk janë dakord me martesat që kanë bërë ose të nxituara ose martesa që nuk kanë funksionuar. Por nëse martesa zgjidhet, pra kryhet një proces divorci, tani do të ketë përsëri fëmijë ato që thatë parafolsi. Do të ketë fëmijë të cilët kanë parë një proces divorci që ka funksionuar mirë, që nuk kanë ndikuar negativisht në jetën e fëmijëve. Dhe këta një ditë që do të jenë të rritur, jo se patjetër do bëjnë divorc, por nuk e quajnë fundin e botës divorci. Problemi është që në Shqipëri, për shembull, apo edhe në Kosovë, nuk është gati e njëjta gjë ndodh, që burrat me vështirësi e pranojnë divorcin kur është iniciuar, kur është nisur nga një grua. Ai mund ta bëj vetë divorcin. Është shumë më krenar ashtu, se thot unë e ndavaguar. Dhe jo kine parë kur bëjmë biseda të përoda tuaj, kur thonë, e ndauaj, e laj, do më thënë që edhe kur ka qënë ajo situash, padici, ajo që ka insistuar, ose nuk ka bërë kërkes padim, po me qëndrimin e vetë, ajo i shmangur asaj lidhje, ose ka ikur nga e shtëpi, por sëri është burri ai që bën divorcin, kërkes padim, gjykat, për të treguar që ja unë vendos. Edhe për dhe prapë një shprehje krenaria, si që thamë edhe në fillim të këtë diskutimi. Po. Doja ta thosha, po. Atë që bëtë pyetjen e fundit juve, kush e ushqen këtë lloj maskilizmi? Mm-hmm. Natyrisht, në qofë se njëri është rritur në Zvicër, dhe ka një jetesë të mirë, ka dhe para, një vajzë është rritur në një fshat të Kosovës, që ka vajtur 18 vjeç, 19 vjeç, 20, janë në kushtet vështira, edhe që familja do që me njëtë i gjenjë burë dhe ta eqi qafe nga shtëpia e vetë, natyrisht që kjo vajzë gjithë një do tjetë, si thuash, inferiore ndaj ati burit. Dhe aje ka të drejtën më pashë, në qofë se së është informuar, qofë se nuk është qytetari denjë, në qofë se nuk ka kulturën e duar, aje po. Kushtë duash e shkrytëzon këtë ras, sepse shikon që partnere e ti nuk është në nivelin e ti. Po sa vajza shqiptare kanë marrë burra që jetojnë në Angli pa njohur fare, apo në Itali, pa njohur fare vetëm me idenë që do zgjidhin problemin ekonomik. Atëherë çfarë do ndodhi? Natyrisht ai burr do të jetë maskilist nga fillimi në fund. Po, zonja Nezhi, faleminderit shumë që ishit sot në Kosova Today. Uroj të kemi prapë vërtet kënaqësi të bashkëbisedoni me ju. Faleminderit shumë që ishit sot këtu. Faleminderit shumë edhe te Uta Caca që ishte sot. Dhe për fund dua që t'i kthejmë edhe njëherë Kekës dhe për të folur për fund mbas edhe një mesazh mbi tradhim mbi këtë fenomen që siç e thatë ti përvendi tjera është i zakonshëm. Po jo, përgjithësi është i zakonshëm kuptimin që ndodh shpesh. Shumë sa si shoshni, si njerëzim, spindoj shqiptarët aty, i shohim si problemin, e shohim perspektivën e kem gabueshme ndaj problemit. Kokdhimbja e shohim si problem, e pim në hap me ndodh kokdhimbja, por nuk qyrim çka po na shkakton kokdhimbja. Do të thonë a me ndru ushqimin, a kemi anemi ose diçka tjetër, tamon miron fijen burim problemit. Tradhtia është simptom. Shumica në rastet tradhtia është simptom. Nëse do të fol tamon për tradhti, do të thonë, është simptom se ka një lloj një mungesë përmbushjes për personin, do të thonë që në lidhje ose ka një problem në komunikim lidhje për çata dhe ndodh tradhtia. E nëse çifti këtë rast i bie që bashk fajtor është edhe pjesa tjetër. Gjithsesi, po normalisht është edhe problemi i personit që e bën tradhtim, po tash veç para mendoni ajo mërmendja që ka ndonjë person që s'ka menduar ndonjëherë me tradhtu, me shku me dikën tjetër sa ka qenë në një lidhje. Ajo mërmendja që ekziston ndonjë person ruzullin toksor që ka qenë në por, një lidhje. Por kur gjërat ecin mbar me një lidhje, ti ndoshta edhe se s'e është arsyeshme ta bësh një gjë tjetër. Edhe kur se ecin mbar ti e mendon. Ka persona që s'ka person që se ka menduar ndonjë herë tradhtin. Do të thonë bibian tash ti veç nëse je i suksesshëm tradhti ti do dënohesh. Për çfarë do të thonë tradhtia është e zakonshme dhe është normale, se tradhtia... Qysh mjë qasë tradhtia? Qysh mjë qasë? Mjë qasë si problem që mundet me ta zhvillu lidhjen, me ta qunë në nivell edhe matë naltë edhe matë mirë, nëse komunikohet haptas edhe paranohet për dy palve që ka probleme në lidhje, edhe komunikojnë edhe që dytë kanë mendu në herë me tradhtu, e me normalisht, tradhtia, problemet, vështirësi të e forcojnë njerën, e forcojnë jetën edhe e forcojnë lidhjen. Do të thonë përgjithësi këtë vështirësit, rruga që thonë, rruga e drejtë nuk e bën vëzicën e mirë, rruga me kthesa e bën vëzicën e mirë. Tradhtia mundet më përdor shumë mirë, është vështirë, nuk ka lehtë, po mundet më përdor shumë mirë që me dal lidhja mas tradhtisë edhe më e fort. Që thua ti korrigjoj më pas, ti gjen ato anomalitë që kanë qenë para tradhtisë, të falet tradhtia dhe më pas. Edhe nuk është marrë me kërkuar ndihmë. Okej. Pej psikologut. Me si qift. Fix. Pika, faleminderit shumë, me të vërtet, faleminderit shumë që ishe sot Kosova Today. Të presim prapë, si çdo herë, shumë unik me gjitha qëndrimet e ti. Ndërruar, shikues, kthehemi.